të çmime i përkasi njërit prej evenimenteve më të rëndësishme që organizohet në jetën kulturore dhe artistike të qytetit ku banojnë në Nanitën, dhe organizohet nga Muzeu dhe Galeria e Artit të qytetit. Pra, është një eveniment shumë i rëndësishëm dhe në këtë eveniment u përfaqësova me 4 punime dhe këto dy prej të cilave u përzgjodhen si që keni përshkruar edhe ju. Po në Festivalin e Artit 2019, gjithashtu ke marrë një çmim Suela, apo? Po në Festivalin e Artit 2019 fitova çmimin e parë dhe kupën për portretin abstrakt. E vërtet, dhe ka qenë mbi, le themi mbi 600 portrete, apo jo, apo 700 portrete, dhe është përzjedhur portreti ytë si a i fitues. Po, ka një pjesëmarrje shumë të madhe. Dhe thjesht pjesëmarrja në këto evenimente është dhe seleksionimi është një privilegj në vetvete, pa çmime. Rëndësi ka që përzgjidhesh, po. E kuptoj. Me që jemi këtu, bëhet fjalë për të njëjtin portret që përmenda pak më parë në informacionin që dhash, pra për Imbretreshës Geraldine. Jo, portretin Imbretreshës Geraldine është i këtij viti. Besoj se bëhet fjalë për portretin e Tefta Tashko Koçës dhe kam bërë edhe portrete të tjera, kështu që nuk më kujtohen për momentin. E kuptoj, natyrisht ke shumë punime. Jo, doja më shumë të dija specifikisht pse u përzgjodh ky portret në mes të këtyre portreteve 600-700 të tjerë. Dhe pse zgjodh edhe ti Imbretreshën Geraldine? Po, Mbretëresha Geraldine, këtë vit doja të merja pjesë me Mbretëreshën Geraldine, sepse patëm një pauzë për shkak të rregullave strikte të Covidit, dhe këtë portret së pari e futa në Akademinë e Arteve në një kompeticion, dhe atje u përzgjodh, nuk mori pjesë për shkak se tema nuk ishte portreti, ishte një tem tjetër, po unë dëshiroja që ta fusja portretin, dhe u përzgjodh nga juria dhe ishte ndër 300 ndër mira punime që u futën, dhe po prisja për kohën e duhur për ta ekspozuar këtë portret në qytetin tim, sepse e dija që ishte një portret që ja vlente të shihej dhe kishte vlera kulturore, vlera historike dhe besoj edhe vlera artistike, si që e ka provuar. Me që përmënde, folim dërë tani për dy portrete, se duhet kemi parasysh që publiku shqiptar nuk të njaj shumë sa që të njojnë atje, naturisht në Britaninë e Madhe dhe në qytetin ku ti jetone dhe zhvillone dhe profesionin tënd. Përmënde dy portrete grash të rëndësishme, në njëra artiste e madhe, tjetra një njëri shumë i rëndësishme në politikën dhe historin e Shqipërisë. Pse pikrisht këto personazhe historik, dhe më duket mos gabojmë, elementet shqiptar nuk i mungojnë kur pikturave të tua, pse është kaq e rëndësishme për ty? Për mua është mision që të investoj në jetën artistike të vendit tim, dhe mua më pëlqen të vizitoj ekspozita, më pëlqen shumë historia, më pëlqen të mësoj mbi figura, dhe shikoj që ka një mungesë nga ana artistike. Për shembull, kur disa vite më parë, kur dëgjova një intervistë të Mbretëreshës Geraldine që më tërhoqi jashtë mase, u interesova ndaj personit të saj dhe shkova në internet për të kërkuar mes gjithë familjeve mbretërore një portret të mbretëreshës tonë. Dhe në atë kohë nuk ishte një, dhe më erdhi shumë keq që nuk ishte një pikturë që ta prezantonte. Dhe mendova që ne si shqiptar kemi një përgjegjësi, si artist shqiptar, kemi një përgjegjësi që të investojmë përsa i përket figurave të rëndësishme të historisë.